Shkruaj që ka dy poshtë, plus vizatim. Po mos e ska gjë plus vizatim. Prefse lapsash, ato janë normale. Ato janë normale. Janë nga 10 cent deri në 2 euro mund shkojë një prefse lapsash. Janë ta gjatë me gomën. Janë te kuleta shumë sa. Na e ke futur brenda te kuleta. Dakor. Brenda 20 euro që janë 10 brenda. Okej. Mbështjell se librash. Tani varet se librash ka po. Një 23 cent ose 20 lek, 30 lek shkon një mbështjellse, zakonisht të duhen pakten 15 mbështjellse librash dhe 15 ashtu fletorash minimale, domethënë, po flasim që do të thot rreth 3 euro mbështjellset e 3-4 euro mbështjellset e librave dhe 5 të fletoreve. 10 euro total gjithë mbështjellset. Është dhe shqyrë se kemi ndërkohë edhe regjin që ka bërë pazare dhe ka kontestime ndërkohë. Thot, që thot këj 5, ku, 3, ku? Ne po marri mesatare. Ta sjarojmë të gjënë së shumë rëndësishme. Me rezin jemi duke marri mesatare, sepse ka qmime dhe më të ulta, pa diskutim, edhe më të larta. Dhe ka edhe shumë më të larta. Dhe ka edhe një diferencë, mështjelësa matet me mikronet, pra trashësim, sa më hol, aq më e lirë, sa më e trash italiane, tjerë, pastaj në këtu në listë kemi dhe mjetët të gjenës personali, po nuk i takon në rezit, shtu që e lëmë, se mund. Po gjithë si... Ne i vem aty, atë hand sanitizer e gjitha... E vën atë, po hajde, edhe një higienizu, se duhet pa tjera. Një euro, 2 euro që janë ato të faciletet. Një euro, 2 euro. Po, 2 euro. Kemi arruar në një gjë? Jo, kryesisht këto janë gjërat kryesore, po zakonisht shumë prindër këtë tani kanë fillu të marrën, shishin e ujit, ato termusin. Ne, për shumë shpesh një termus shko 20 euro, po marrë me statarën 10 euro, se kjo edhe dyrash. Termus i ujtë, okej, 10 euro? Edhe 5 euro, po themu një ushqimit. Po, atët ushqimit, kontenitorin ushqimit. Kontenitori, po. Lunchboxin. Lunchboxin. Një, nga e ashtetit. Ta shkruen të mamë. I ushqimit, hajde Albani. Hajde kjo? 5 euro, përme me satare, se kemi 20 dhe në... 5 euro, jo më bëjnë qikë më shtrejnë, po s'kaj. Po, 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 okej. Se kemi atë kërkulatorin, mos përkulloj unë, nuk ka shanse. Po se po prisja që nga që se që ishe shumë mirë matematik. 6, 7, 5 euro, 80, 81, 91, 93, 103, 105, 115, 120. Pra... Totali është 120 euro. 20 euro pa logaritës, pra bazikja tek shkolla, tek klasat e 4, 5, 6, 7. E pak to pecat, këto mjetet e tjera që duhem për herë të parë. Edhe këto, një prind mund t'i bi pak më shkurt, se ndoshta nuk do i marrë gjitha dhe edhe termusin e këto, ndoshta do i marrë gjitha. Ndoshta do marrë ditën e para dhe plastelinat. Me gjitha të, për klasat e para, shkon. 120 euro shkon. Te... Jo, jo, jemi në përgjithsi. Jo, te ti me bim, i ka shku një 300 euro, se fillu me çantën në shkollës, që nga këputin mes 120 euro, dhe përta. Dhe, që aty e mbyllëm ne... E mbyllot, juve, këtë budgetin që ishte parashikuar. Që varet, ka pasur print, vëdhen, ku kuponi mesatar ka shku dhe 250 euro. Ne po flasim, ti mund të mbyllësh edhe me 30 euro. Po, mund të mbyllësh, tani eksistojnë, ka opcione shumë shumë të mirë. Kjo është... Për klasën e parë. Shiko, 120 euro për të gjitha këto, nuk është i shifër e vogël, duke përfshirë kure me ndonë që për klasën... Logaritë që 620 euro fiton një person mesatarisht. Dhe s'ke logaritur në liber, një lullet, jo ndë një veshje. Ndë një notebook, në një blok shënimi që na duhet me thënë të drejtë. Zakonisht të shkollat nuk është se janë bloqet e shënimit. Kur kalon klasë 7-8, fillon pak më trasha, janë fletoret pak më trasha. Që i quen 96 fleqen, 124 fleqen e tjerit. Këtu e me 54 fleqen, që është standardja. Okej. Standardja, kuptoj. Shumë Alban, 120 euro. Ti librat e gocës i ke falas? Jo, pa tjetër. I ka falas, ne i kanë shqit. E kanë fjallin, nuk është se është jashtë ati shpenzim. Lullet po, si që tamë, veshjet po. Pra të shkonë, edhe të shkonë një 250 që të shkonë. Imaginot kesh 2 fëmi pas taj, pëse nuk ka ullje kur ke këshu për shumë, kur ke 2 fëmi për shumë, pëse nuk ta për një ullje ju në eve që... Ka, quet shmimi paket ose kur blen me pako. Kur blen pa... Kur ke fëmi, të blen me pako. Kur blen me pako, i ke më lirë. Mos e kryt se a gjendë zgjidhjet në gjithë shkaja, i lërë të të rezi. A shu i blejma, shu. Ti e ke parë në
ndodha ajo që ne përmendëm pak më parë që nuk pyesin fare, edhe lek borxh marrin, vetëm pjatë plotësojnë fëmijë apo si ndodh. Në rritje është, mamat janë shumë emocionale kur ke një baba dhe një mama përpara, mama si thu, shikoj ta vendosi fëmia të çantën ta shikoj se si ndjehet, ndërkohë te babai thu, shikoj këtë e kemë ofertë. Pra, te babai punon pak në mënyrë racionale. Te mamaja thot, "U është shumë e bukur, ngjaka shumë bukur, nuk ka rëndësi sa lekë është, domethënë, pra do ta blej." Nuk pyet për një herë për çmimin, thot do ta blej. Pastaj pasi që pyet për çmimin, thot, "Po sa ma ul." Domethënë, unë që kam një baba fell. Fell që kam një baba. Mamat janë shumë emocionale dhe kuponi mesatar tek kur blen, se ne kemi edhe klientat me kartë dhe kemi okay, identifikuar po, e kam fjalën që është i mashkull apo femër, është mama apo papa. Pak a shumë moshat edhe çdo gjë dhe kategorizimin e klientëve dhe kuponin mesatar më të madh kanë mamat. Mamat e lëshojnë dorën, dita i muhabet. Me thënë drejtën, no, sepse unë shpesh e kemi... Ne kemi bërë një database të blerësve, pra ndaj e kuptojmë edhe sjellin, i kemi edhe vizatu. Ky është Beni, kjo është Manjola, cila është sjellja tipike konsumatore e Benit dhe Manjolës. Po sa më harxhon mua një sekundë, sa po qove prapë te drasa? Nëse Albani do të ishte një Manjola, sa do të shkonte? Jo, ta zëm, do më thonë. Beni. Kjo ishte Manjola. Ky është Beni. Po. Beni do kursete... Beni, sa harxhon Beni? Beni është me kaçurrela dhe... Me kaçurrela. Është punojës në shtetë dhe tipikisht është diku rreth 37 vjeç dhe Beni do harxhote jo më shumë se 85 euro për këtë gjë. Beni 85 euro, okej. Okay. Manjola 100. Prit, shkoj te Manjola. 85 euro. Tani të bëj Manjolën këtu se i shkon fix. 130. Ec Manjola. Ja Manjola. Manjola është 28 vjeçe. Po. Dhe është një punë në privat që është mesatare me një rrok rreth 750 euro, 800 euro. Po. Dhe shko 120, 130, 140 euro kupone. Pra, ja, ku e kemi të... Manjola që ka mërzitur shumë, se i bën këta njerëz të mërzitur ti morzo? Se ka harxhuar 120 euro prapë. Po i ka shpenzuar me koshiencë të plotë. Manjola e bën sepse do të bëjë edhe diku rreth 30 foto me çantën e re dhe gocën. Po patjetër. Sigurisht. E ku të shkojmë pa foto? O faleminderit shumë që ishit në program, u kënaqem shumë dhe faleminderit për gjithë informacionet që na dhe. Ishte vërtet e nevojshme për të kuptuar se ndonjëherë fillojmë edhe shpenzojmë pa kuptuar se sa po shpenzojmë vetëm ti marrim gjërat ashtu siç kemi qeftë ja u plotësojmë fëmijëve tan, po duhet ta dimë edhe sa shpenzojmë dhe kuptuam që 120 euro pa përfshirë librat kushton dita e parë e shkollës. Për ata që shkojnë në klasë të parë. Klasë të parë. Për ata që shkojnë në klasë të parë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë Rez, e suksese. Faleminderit. Mirë, mbytyn programin këtu për ditën e sotme, vetëm pas pak vijnë lajmet e mesditës në Top Channel, pastaj me Sidorela Gjonin vjen Shqipëria Live, shihemi nesër.